përgjithsisht kur flas në fillim, tregoj pak a shumë ato çfarë mendoj rreth gjërave të cilat ne I flasim program apo personazheve që vijnë. Vendosa që në këtë moment kur ishim dakorduar të niste intervista, në këtë program un pjesën kryesore, siç ju thash, kam vendosur të thras një nga këngëtarët më të mira që ne kemi. Si e njohun. Shumë herët e njoh. Në 97-ta ka qenë një kohë e tmerrshme për shqiptarët, sepse në atë periudhë kaosi kur shumë luajtën mendsh për paratë humbura nëpër piramida që shfrytzuan ignorancën dhe babzinë e pasurimit shpejt të shtresës mesatare në këtë vend. Pjesa tjetër u munduan që të ruanin jetesën e përditshme, deri dhe kokën, kur plumbat qorta sa e periudhës dihet se nga vini. Por jeta në atë periudhë vazhdonte paralelisht me një bot tjetër poshtë paralele, ku për shumbull në Angli, ju kujtoj, Spice Girls ishin on the top dhe grupet e gocave ishin në mod. Edhe këtu ne krijuam këtë simbiotikën tonë me botën dhe ishin super të lezetshme për atë kohë. Në një kohë kur çdo model që vinte nga jashtë dukej interesant se s'bën. Unë kur e kam takuar për herë të parë me gocat e tjera të grupit vet, I mora një intervistë diku nga viti 98. Dhe detaje që fiksova ka qenë në raport me shoqet e veta që s'kishin një lloj interesi, hynë në një mjedis radio dhe ishin gati të jepnin një intervistë. Atë tërhoqi moria e disqeve në një le të themi në rafte shumë të ndaja që mbanim ne në atë kohë me muzikën. Dhe çfarë vura re që syri I saj shkoi tek En Vogue. R&B në atë kohë, pak blues dhe po aq pop. Okej, okay, grup vajzash, por në thelb ato ishin grup vajzash me vokal. Dhe mendova që kjo goca nuk qen ka kaq që dhën pas muzikës në atë kohë. Okej, ne I themi termi muzikë komerciale që në çdo kohë është aty, do jetë gjithmonë. Sepse është e thjesht dikur shitej muzika, sot klikohet, shitet në streaming dhe bën para tipit në Spotify apo Apple Music. Por kaq, për një fragment memorie, që thjesht memorin time thash le të gjej momentin fillestar kur e kam takuar. E gjitha pastaj është pjesa tjetër është e gjitha histori karriere, ku Soni Malaj eci nëpër të. Në me muzikë të mirë, me këngë të vlerësuara dhe të tjera fare, me çmime të merituara edhe çmime të mohuara, me karrierë që ulet dhe ngrihet, me elasticitetin për të kërcyer dhe për të performuar me të njëjtën energji këto 20 vitet e fundit që unë mbaj mend. Shqipë, unë sot do të bisedoj gjatë me njeriun që pak e njihni për te artistes që mbajti emrin e vetë në çdo kohë. Kënga që po qarkullon quhet Versioni Im dhe sot Soni ka ardhë për t'ju prezantuar unë dhe për t'a intervistuar unë si pas versioni tim. Tek dilema sociale. Versioni Im edhe tek se ka për Fjorë Muajesi. Ndërkohë nga ana tjetër, kënga ka përfunduar produksionin me 3 Dotsat edhe prezentohet të vite kënga magjike. Soni Malaj, mirë se erdhe në radio. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Falë, shifemi vazhdimisht në radio, në televizion, radio, në televizion, ja prapë radio. Edhe jashtë të radios dhe televizionit. I përshëndesin qita ta që përna ndjekin tani në përmjet të valve të radios, të Top Albania Radios. Si jeti? Mirë, pak kështu në kështu momente frenetike me në momente frenetike po të punës. Dgjoj, ka qenë periudhë ngarkuar kjo? Për mua po, sepse unë në fakt isha përgatitur, po përgatitesha për një koncert të recital okay. Dhe kënga magjike ishte diçka shumë e pa planifikuar për mua. Hyri, prishi planet e koncertit, pse jo se I prishi planet e koncertit, por më shtua përgjegjësia, tashmë më shtua puna akoma dhe më tepër, sepse kënga magjike është një festival që kërkon një impenjim shumë të madh. Dgjoj, kur mua më than që ti do prezantoshe ditën e zgjedhjeve, thash, pra ndjesia ime ishte thash me vete, a ditën e zgjedhjeve e gjeti? Po. Kishte një por. Në momentin që, si më thonë, u bë prezantimi, thash me vete, okay, po ndroj tani. Një moment se ke parasysh kur ti të lodhet koka nga raportimi zgjedhor politik etj. Dhe fillova të shoh disa prej me që ti ishe në rotacion dhe në prezantim. Ha më falë, Soni. Dgjoj, dy gjëra, a mendon ti se, si më thonë, kënga erdhi në momentin e duhur, apo ti do doje të ishte dalë pak më herët edhe njerëzit ta bënin më popullore, fjala vjen?
mendoj që është në momentin e duhur, domethënë as në fillim, sepse nëse mendoni që ditën e zgjedhjeve nuk kishte vëmendja, besom që edhe më përpara nuk ka qenë vëmendja fare, nuk ishin të përgatitur. Ndërsa ndoshta pak me risk, po ato mendova edhe unë që ndosha njerëzit edhe paksa të lodhur nga raportimet zgjedhore është më mirë, ndosha edhe nuk i dihet edhe vëmendja mund të jetë më e madhe, domethënë ishte një risk që e mora përsipër që deri tani ka rezultuar shumë mirë. Kam përshtypjen që ty të ka pëlqyer kënga që në momentin e parë. Po, unë e thash edhe në një intervistë tjetër në fakt që kur e kam dëgjuar më bëri përqar. Nuk më ka bërë asnjë këngë deri më sot përqar. Pa mund. Po edhe unë nuk habita. Se unë jam mësuar me balada dhe nuk e si përjetoj dhe aq shumë nga ana emocionale. Po, kam përshirë që ke ana... kryuar një murë brojtës. Jo, unë e shikoj, duke qenë se të gjithë njerëzit janë që okej, okay, qëfar balade do sjeli soni tani. Dhe okay. Dije që për mua tek sektori baladave përgjësia shumë e madhe dhe unë jam shumë kritike dhe kur niseme e shikoj me si kritik dhe e dëgjoj me vesh kritik. Qëfar do jetë risia okay. Në ato minuta. Por më mbërtheu nga ana emocionale dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Soni, unë e dëgjova këngën 4 herë përpara se pra e dëgjova 4 herë. Pse e dëgjova 4 herë? Sepse ndonjëherë marrëdhënia, unë nuk e di si funksionon aty, po marrëdhënia ime me muzikën është ka këngë të cilat bën keq që një herë, dy herë. Mm-hmm. Ka këngë të cilat ti kërkon ti ridigjosh për tu lidhur pastaj. Të thashë edhe, okay, kjo kënga pas ka një fort shumë të fuqishme te refreni. Mm-hmm. Por ndërkohë në kokë dhe në telefon për drejtim kishë ngel shije tradhtie. Mm-hmm. Dhe i moment thashë me vete, okay, si do duhet tani që njëra të zëvendësoj tjetrën? Kënga e këngës magjike, versioni im, është komplet ndryshe nga baladat çfarë është mësuar publiku të dëgjoj nga unë që fillojnë me një rrëfim muzikor, tekstit, po ashtu okay. Vokal të kemi shpërtimin, pastaj okay. Edhe ndosha edhe revoltën e brendshme. Kjo nuk është ashtu, kjo është një balad treguese. Do me thënë që nuk kemi shpërtime të mdhaja vokale. Shetratie ka. Po, e ka atë revoltën. Revoltën e brëndshme për tratinje. Sepse versioni im tregon për dy njerëz që janë dashur shumë. Nuk ose ka pasur trathi. Thjesht është dhimbja e njërit prej partnerve, në këtë rast të vajzës, me qënë se unë e këndoj që pavarësisht dashurisë të dyve, njëri nga partnerët e mori shumë të mirëqen si lidhje dhe ndaloi së punuari për këtë lidhje. Për ta mbajtur. Po, dhe ishte vajza që po bënte atë punën e dyfisht për të dy. Dhe ajo dikur edhe ajo u dorzua. Pyetje. Kam përshtypjen që gjithë secili prej nesh je një moment ka një kru. Po ty duket sikur është gjithmonë vesi djemve ky që i lën gjërat mes? Jo. Madje janë etiketuar djem sikur po jo, duke balancuar historitë që dëgjoj përreth. Nuk e di pse janë vajzat që goxha. Ajo që praktikisht ka tërhequr vëmendjen e gjithëve është bashkëpunimi pas shumë kohësh me Florin. Bashkëpunimi rikthimi me, domethënë te tridocat i kanë dhënë, si më thon, tridocat kanë ardhur më pas, le të themi, si produksion. Okej, po këtë vetëm pas pak ka publicitet, qëndroni aty. E dashur Soni, ka pas shumë kuriozitet këtë periudhë për rikthimin me bashkëpunimin me Florin. Unë nuk e di kur ka stopuar në cilin bashkëpunim, flas titullin e këngës, me Flutërimin. Jo, jo ka, si bashkëpunim artistik ka mbaruar me albumin tim Unik, që quhet Unik, që në fakt Top Media edhe ka menaxhuar aty. Dhe nga ai album ka dalë këngë të ndryshme. Pastaj nuk kemi bashkëpunuar. Dhe është një rikthim pas sa kohësh, pas sa vitesh? Po tani hajde të vogërisim tani. 10 vite pak a shumë. E kërkove ti apo Flori e donte këtë bashkëpunim? Mu propozua si këngë. Okej. Okay. Mu propozua si këngë sepse djem pendonin që është këngë e përshtatshme për mua. Ti ke punuar me shumë
Edhe rrjedhimisht janë artist që gjithë secili ka individualitetin e vet. E ke menduar ko pas kohe që dora dhe stili që dikur punoje me Florin në një sens mungonte në diskografin personale dhe duhej një rikthim? Flori pa diskutim që ka veçantin e ti edhe si bashkëpunim jo u mirë prit, po u përqafua shumë. Por unë kam pasur këngë nga për shembull Shpirti i Mbinjak në lëkurën tënde nga Piro Çako. Dy baladat e mia që kanë shënjuar le të themi atë vulën e baladave janë punuar në Maqedoni. Çmimin e parë në top 5 unë kam marrë me australianen kompozitorën Suzy Ahern. Ilir Berani ka kompozuar Shjetra Thie. Domethënë janë njerëz të ndryshëm. Nuk janë të ngjashëm. Jo, dhe në 23 vite karrierë unë nuk se kam pasur një bashkëpunim fiks me dikë. Gjithmonë unë kam lëvruar në kompozitorë të ndryshëm. Këtë kuptoj. Megjithatë, nuk e di pse gjithmonë krijohet një lloj simbiotike që kur punon me disa prej emrave që ti njeh mirë, unë thjesht e kam perceptim ti e di, ti ja vën notën. Ky me këtë artist ose producent ecë mirë, me këtë mund nxjerrësh një hit, me këtë mund bashkëpunosh për një klip, nuk e di. Ishte bashkëpunimi duhur për këtë festival apo ti do të kishe dashur që pas versionit tim gjërat të vazhdojnë rrjedhimisht për shkak edhe të le të themi një trajtese të re muzikore për një energji ose frym të re që ty të mungon diskografi. Pra dua të kuptoj gjithë qasjen dhe bashkëpunimin tani. A është momental apo do të vazhdojë? Pa, ajo varet nga dëshira e përbashkët, po, edhe nga planet. Megjithatë duhet t'ju rikujtoj që këngën e ka bërë Bruno muzikalisht. Kështu dhe teksin Bruno, Flori. Po teksin Flori, pavarësisht se Flori edhe ka asistuar në incizim, në bërjen e këngës. Bruno është një djalë fantastik, është akrep, si puna ime, kam biset e veta, merë mi vesh mirë, do me thënë. Korrekt, që vjen në orë në korrekt, të burë, dhe është në një pjekje artistike, ajsa është edhe në një frymëzim shumë të madhë për të bërë projekte muzikore shumë të bukura. Dhe pse jo, bashkëpunimet edhe mund të vazhdojnë. Ti e pretendente për këngën magjike? Ose që më aboni mua këtë pyetje, unë okay. Nuk e di. Ja, ta ri. Shiko, kënga magjike okay. Nuk kam mbaruar. Jo, e kuptoj, kuptoj. Po, le të ri konfiguroj unë pyetjen atëherë. Praktikisht i ke pritshmëri me këtë këngë të kënga magjike atëherë. Shiko, gjithmonë pritshmëritë e një artisti janë, duhet të përqafohet nga publiku. Mos shkojmë asnjëherë direkt tek çmimi, sepse ka pasur raste që kanë marrë çmimin persona të tjerë dhe thirrur emri i dikujt tjetër, domethënë që publiku ka dashur dikë tjetër. Për dhe, mu, me të drejtë. Për mua është e rëndësishme që njerëzit, unë nuk do doja asnjëherë një çmim të pamerituar dhe të padashur nga publiku. Për mua është shumë jam shumë e kënaqur nga feedbacku i këngës, nga mesazhet e shumta që kam marrë. Sepse, si që thash në fillim, unë duke u njohur si artiste që, le të themi, specialiteti im është balada. Për mua është përgjithësi shumë e madhe, dhe kjo është e rëndësishme që unë të sjell një balad tjetër të bukur dhe që ti emocionoj njerëzit. Dhe që ngelet. Dhe që ngelet. Jo, për vetë më mbaj, kur ke futur ti dhe pjesën pasaj që do të shkrish koreografin, mos tregoj që është vetëm çështje baladës, është edhe çështje energjie. Ti kurdo e këtë tjetër e çan. Po njerëzit e kanë këtë, domethënë që baladë, bëhen gati. Bëhen gati. Kur jam qenë koncertin e Adele, tha, literalisht, unë e kuptoj tha që jeni ngritën këmbë, po me këngët e mia s'para kërcehet shumë. A kuptoj. Po ashtu, ashtu ka ndodhur edhe në recitalin tim që unë kur fillova të këndoja ndarja apo të dua ty, njerëzit u ngritën në këmbë me celular. Elsoni, dëgjoj. Unë kapa detajin e En Vogue, nuk e di ti se kujton se. E jam, si se kujtoj. Jo se kujton fare, jam i bindur. Për çfarë? Që ti morë diskun En Vogue, në vumë. E di pse, sepse natko
pak ishin që dëgjonin pak soul and R&B. Do të them diçka që unë gjithmonë i thoja Dorinës grupit, okay, vajzës tjetër të grupit edhe vajzave, sepse Spice Girls ne nuk e kemi pasur fare, grupi nuk u formua fare për të qenë një Spice Girls shqiptare, pavarësisht se ndodhin në të njëjtën, sepse të dyja grupet u formuan në të njëjtën kohë. Dhe u lançuan në të njëjtën kohë. Dhe unë i thoja gocave, ju lutem fokusoni, ne duhet jemi si En Vogue, nuk duhet jemi si Spice Girls. Edhe unë dëgjoja vetëm En Vogue. Dhe detaji ishte që ti shifje me vëmendje disje dhe gjete midis atyre që të pëlqenin. Gocat ishin kur do fillojmë ne çun? Ah, Free Your Mind, ka qenë një prej këngëve që ka pasi kombinim vokale është fantastike. Dëgjoni tani En Vogue, me që Sony ti pëlqen. Dhe vetëm pas pak, kjo puna muzikës nuk mbaron me kaq. Kur artisti ka ambicie, natyrisht që ka dhe pritshmëri. Dhe kur pritshmërit në një herë nuk përputhen me realitetin këtë vënd, ka shumë për diskutuar, që ndroni me ne. Sony Male është me mua në radio. Or, si ke marrë dhe me kufje ti? Rinë gjithkohës me kufje dëgjon muzika po të bezdisin? Më pëlqen shumë të ri me kufje, se është ajo pjesa intime që të krijon kufja, që jetë duke bërë diçka që njerëzit janë kurios po nuk e din. Por në të njëjtën kohë është edhe shumë e dëmshme për veshët dhe mua shpesh herë më dhëmbin veshët në fakt. Por sido që tjetë mua m'pëlqen ajo shkëputja nga realiteti dhe bëj shpesh, qoftë në palestër, qoftë në shtëpi. Ka fillu duke më kopju edhe Ana pak, po vajza. Sa do flasim për Anën vetëm pas pak, po. Rikthehemi tek një gjë që është jeta jote. Mm-hmm. Jeti është muzika. Mm-hmm. Shiva, ne kemi në playlist pra ti shi karrierën tënde në vite. Do të thënë këtë të duash ti, në një sens, po të viteve të fundit gjithmonë, po ti shi ke një ose ke këngë të cilat ose ke tituj këngësh të cilat kanë treguar ko pas kohe edhe prodhimtarinë tënde. Mhm. Fluturimi. Mhm. Një gjë që unë seriozisht rria mendoja një ditë, thash me vetë sa mirë që programet me talente muzikore nuk e lanë këtë këngë të vdesin. Është kënduar në Voice, është kënduar në X Factor, është kënduar pra kënga që është një nga këngët më të bukura realisht që ne kemi, në një sens nuk iku në harres. Dikush në një moment gjente një mënyrë e kthente. Ç'a ndjesie ti aty kur e dëgjon ta këndojnë të tjerët? Ti ke parë në X Factor, ti ke parë në Voice. Në Voice nuk e kam parë. Në Voice e kanë bërë në Betejë. Po, hajt, le të kapim X Factor. Ç'a ndjesish kur e dëgjon që e këndojnë të tjerët atë këngë që nuk kam përshtymin që për ty ka qenë këngë e dashur? Po, pa tjetër, pa tjetër. Mua më pëlqen shumë kur unë dëgjoj të tjerë që këndojnë këngët e mia. Mm-hmm. Pa fund, edhe kam një përqendrim të jashtëzakonshëm. Është një ndjesi shumë e mirë, edhe një ndjesi mbështetje për atë që po e këndon. Do me thënë, nuk i shikoj fare nëse po e sjell si unë, madje përkundrazi. Kam shumë të shirë kur e sjellin versionin e tyre, okay, edhe ndjesin që ata kanë kur e kanë dëgjuar, edhe gjësia që i jep në të kënduar. Edhe kjo është edhe originalja. Okay. Por është një ndjesie e mrekullueshme. Kur mos thuaj kur ose ndonjëherë, po, a do ishte kriju mundësia ta rikëndonit me Florin në një moment? Po, besoj, neve, shiko, pavarësisht se marrëdhënia artistike vjen një herë në 10 vjet, neve kemi marrëdhënie njerëzore të vazhdueshme, kështu që po, pse jo? Po ta bëj ai hapin i parë, pra. Po nuk kemi ne nga këto probleme, kush do e bëj hapin, kemi fare nga këto probleme. Okej. Okay. Tani vim tek një gjë që kam përshtynë, ju e diskutoni me njëri tjetrin në ambientin artistik. Unë kam menduar që për trajtat që vazhdimisht i jepet Eurovisionit në Shqipëri, edhe për qasin që artistët, nëse ka pas një prej artistëve për mënyrën se si mundet të shkonim në Eurovisionit, një prej tyre ka qenë ti. Le të themi korpus baleti, energji, mënyrë se si mundet t'ja paraqisnim ne Shqipërinë. Biles, dikush përpara disa kohësh tha, dëgjoj, po ne pse të shkojmë në ca modele kur praktikisht e kemi këtu? Edhe u përmend emri Sony Male. Sa herë e ke thënë me veten që dëgjoj, na të sken edhe mund të isha? Unë e kam thënë shumë herë. Të tjerët e kanë thënë shumë herë, e kanë parë për vite me radhë prezencën time atëherë kur ishte in
performanca me skenike, me kërcim dhe me performancë e plotësuar artistike, okay. Sepse edhe kohët ndryshojnë. Nuk në Eurovision jo gjithmonë tash do vish patjetër se duhet kërcesh. Patjetër, megjithatë kam përshtypjen. Por atëherë kur ishte në pikun e tij që u mor si risi nga Eleni Furera, ndërkohë që un kisha vite këtu që po e bëja. Po hapra. Po ku di që. Më thuaj pak më vonë, po ka pas një moment që kur ishte prezenca në një moment, kur ishte ndërkohë që un kisha bërë për veten Mumbai, domethënë në këngën magjike me ashtu, me performancën e këndim në Eurovision dhe Eleni Furera dhe u quajt risi ajo. Ndërkohë që po zhvillohej madje performancë dhe kërcim me shkëputjen ka toka, gjë që është shumë e vështirë për sa i përket këndimit dhe diafragmës. Pikërisht. Po ti e kuptove atë që thash unë? Pra praktikisht kur ne përpiqeshim të gjenim të gjenim sa modele, ne praktikisht kishim edhe dëshira e publikut ka qenë prej vitesh që unë isha në Eurovision, prej vitesh. Por ti ndërkohë nuk e kërkon fortësisht të gjën. Unë e kërkoj, po unë nuk dua të imponohem. Që do unë nuk dua të imponohem, unë konkuroj në mënyrë shumë të ndershme. Unë futem në garë si që është në olimpiadat e mbrapi që janë gjithë kërcet sinjali i startit dhe nisen gjithë, ashtu jam edhe unë e barabart me gjithë dhe ashtu nisem edhe në një konkurs muzikor. E gjithë dhe soni ti jeton këtu, ne e njofim të vënd. Ky është një vend ku çmimet negocionohen. Unë e di që ty të lëndon kur je në një start barabar, por kupton që çmimi është negociuar. Atë unë nuk e di. Fati e kaq politikisht korrekt në këtë pikë. Por ndërkohë vim tek një gjë tjetër. Sido që të jetë, marrëdhënia me çmimet ka qenë një marrëdhënie e cila ka qenë gjithmonë e diskutueshme. Ti ke pas një moment që ke thënë, dëgjoj, s'ka nevojë ti jesh kaq ekspert për ta kuptuar që një gjë që të takon të takon. Ka pasur çmime që të janë mohu. Po, ndonjëherë ke edhe dëshirë ta marrësh atë kupën më në fund se kur kam parë Leonardo DiCaprio që më në fund mori tash edhe ky një akrep i radhës si puna ime. Tash më duhet jetë fati akrepve, po. Megjithatë, mbështetja e publikut ka qenë e jashtëzakonshme, ndonjëherë dhe fansat janë mërzitur të tipit, domethënë që mos konkuron më, sepse sado që ti të jesh, domethënë ti pëlqesh ata s'do ta japin më, ka pasur edhe një lloj revolte te themi nga fansat, gjë që deri diku duhej edhe ti dëgjoja. Patjetër. Por edhe ishte për të treguar që shiko se nuk janë gjithmonë çmimet që bëjnë ato dhe ndoshta shiko se edhe mund të ndryshojnë gjëra. Shire, ne vërtet e kemi këtë në dollapin e trofeve, dikush mund ta rendisë Eurovisionin. Ama ti ke një koncert të plot me energji të harxhuara, me performanca le të themi që kapin që nga ato që janë këngët tua të karrierës deri tek etnosi. Pra sido që të jetë ka pas sa gjëra të cilat ty të bëjnë diferencialisht ndryshe nga tjerë. Po për këtë do të flasim vetëm pas pak ka publicitet që ndron. Son male, ti di dhe fjallet për mëndsh. Po pra ba do të pista në di se këtë tjera si di. Kur do vi, ku e keti një këngë kështu? Pa, no, nuk e se di rap e vetë. Po se e muzikën vetë. Sa jo e muzikën vetë, repo vetë, rimo vetë. Jo, nuk jam. Unë e vetëme, i vetëme eksperiment njerë që kemi provuar, ka që në 2008-ën, ka që në të kënga Zigzag. Edhe unë kisha një pjesë rapi, dhe tek 3 dots më kërkoj që unë të bëj një pjesë rap. Edhe fillova unë na edhe okay, shiko mirë është, po duhet ta bësh pak më mos e këndo kaq letrare. Edhe më po si ta këndoj? Po ja, si tropa janë, kur jenë në makinë, kur fillon me shajtë. Okay, tash jenë drejnë regjistri. Okay, hajde. Dhe që po, do ta kishe qef? Se besoj, ja. Do më thëmë mund tjetë pak shkurt. Unë gjithmonë kam pas repuar me Missy Elliot. Pikërisht. Po jas, nuk më s'ti futem. Kjo të mirë, okay, një të cilje, di se ku rri vete dhe ka të qartë se dhe më të qa mund bëj mirë dhe qas mund bëj mirë. Po me qëra fjalla, tek ato që mund bëj e mirë.
Shkë, ti ke shku edhe ke provuar disa gjëra që për një artist janë ca gur kilometrik të rëndësishëm. Koncertet vazhdimisht. Recitalet që ndërtojnë, le të themi, një lloj memorie për artistin, por nga ana tjetër edhe i tregoj njerëzit ç'a mund të bësh ti në një orë gjys apo dy. Së fundi me fakt në diskografin muzikore, po evitohen disa gjëra të rëndësishme që janë edhe themelet e karrierës artistike të një artisti, të një këngëtari, të një performer. Që janë pasaporta. Si që është për shumë albumi muzikor, okay. Koncertet recitale, intervista të rëndësishme, okay. Sepse janë ti ke atë prekjen me publikun, okay. Ke edhe anën tjetër, sepse nuk është vetëm muzika që e bën një artist, është edhe klasë artista, nuk po them këngëtar, performer, artist është diçka, një përmbledhje e disa gjërave, që është talenti, aftësia, profesionalizmi, edhe personaliteti. Kështu okay. Që në përmjet intervisave të rgonë edhe personalitetin që ke edhe... Për këtë e pak dhe koncerti. Po. Se koncerti ishte e rëndësishëm. Aty kisha ngasje. Koncerti erdi, ti po përgatishe, ishe gati ose po përgatishe për një koncert tjetër? Po. Okay. Pra praktikisht ti e vlerëson live-in. Po, live-in, si që thash, është edhe koncerti recital është pasaportë e jotja, që njerëzit nuk të njohin në dimensionin 360 gradë, dhe vetëm në përmjet koncerteve recitale, ata e kanë atë përqasjen ndaj personalitetit tënd artistik. Ti nuk e hequr dorë, unë nuk e dija ti e klasifikon vetë, thotë dija, unë jam tipit old school, por ka njerëz që preferojnë... Unë që dëgjoj Cardi B, old school. Po në mënyrën se si i bën gjërat. Bëj shaka. Po jo pra, prandaj po them, nuk është puna old school. Janë disa gjëra që janë një performancë me një klip. Po jo pra, sepse atë po them që janë disa themele që bëjnë bazën artistike të një artisti. Dhe duhet bërë, janë must. Nuk duhet ndërtuar gjithë karriera artistike në disa klipe. Qartë. Nuk është kjo. Ti e vizionon vetë karrierën apo dikush të këshillon për ata të mëtejshëm? Pa diskutim që edhe më këshillojnë, por unë rrugtimin tim që e kam nisur si artiste, e kam nisur duke pasur modele shumë të rëndësishme muzikore botërore, që ato modele vazhdojnë dhe ndiqen nga emrat më të mëdhenj të sotëm muzikës, pra që ndiqen po të njëjtat themele. Mhm. Që ti praktikisht i shef si modele për tu parë. Megjithatë, kush do të ishte koncerti ëndrave nëse un shty fantazinë time deri tek aty ku ti hap crown dhe thotë gjë. Koncerti im i ëndrave do të ishte. Po, koncerti im i ëndrave do të ishte në fakt kur kam parë Super Bowl, okay. Që ishte Shakira dhe Jennifer Lopez. Kam thënë, okay, kjo është domethënë çfarë un realisht do doja të bëja. Domethënë nga ana vizive, muzikore, organizative, profesionale. Të tërhej J-Lo. Jo, nuk ishte vetëm J-Lo, domethënë ishte energjia e përbashkët e të dyave dhe organizimi. Ajo që doja të thoja është që ajo më duket makineri. Kur mora vesh që 48 data i kishte një pas një në Vegas. Në Las Vegas. Pastaj pushonte pak, pastaj ribonte të njëjtën gjë prap një 48 shtet tjetër, thashë më vete, okay, si nuk mërzitet ajo. Çfarë ndodh një artisti se ti e kupton më shumë kur performon në njëtën energji, gjithmonë në njëtën playlist ose të njëjtën njëjtën play track. Madonna, që është edhe një nga idhujt e mi, okay. Dhe për sa i përket në fakt skenës, se shumë njerëz më ata shohin me Jennifer Lopez, po në të vërtetë unë jam shumë Madonna style. Shumë, domethënë, pavarësisht ndoshta se kam paraqitur për shkak, okay. Por unë në veten time jam me modele të tjera. Thoshte, se për shembull gjithmonë është kënga Vogue strike e Madonna's pose, yeah. Struck Pose. Okay. Dhe ajo në çdo koncert sign tour, sepse dije okay. Që është një tour fillon përgatiten 6 muaj dhe gjatë gjithë vitit ajo. Ai për të mos ju mërzitur këngët bënin instrumentale të ndryshme, okay. Sepse njerëzit pa diskutim që do duan të dëgjojnë nga Madonna, Vogue, Like a Prayer, etj.
Kështu që edhe neve kemi këtë, do me thëmë, bëjmë ato ndryshimet e vogla, plus është edhe energjia, neve e sugestionojmë veten shumë para se dalim në skenë, dhe artistët përgjithsisht punojnë me energji, japin dhe marrin energji, dhe energjia njerëzore është shumë e fortë. A bëndi një gjest personal, ka plot që diku lutën diku, diku thonë diçka, diku... ka plot nga ata që thon hajde për të mos na kap syri se është shumë e rëndësishme kjo puna e energjisë. Ti ke një gjë personale për këtë apo jo? Thjesht hyn del. Të them një gjë të shumë recente, domethënë të fundit. I them një mikeshës time, i them o zot sado, domethënë që neve bëjmë ato gjërat tona para se dalim skenë, më kap syri i them unë shumë. Thotë, shikoj thotë. Një sekond. Po vazhdojmë. Po. Shikoj thotë, kam dëgjuar, ta nuk e di, po që zhiva sikur e largon syrin e keq. Jo hudhra. I tha, unë i thasha, ta marr hudhrën, i thash, ta shikoj thamë, kam dëgjuar zhiva është më e fortë se ti të të kap shumë. I them, po ku është zhiva? Po termometër. Më mirë, i thash edhe unë, kisha harruar që kisha dalë me termometër, me kështu, dhe ndjeni diçka që më pengonte, kur gjvishëm asa për të ndruar. Përsi me termometër sqetull, je të shmëndur. Me termometër, kur gjvishëm u, bo, termometri u e kisha harru fare. Por që janë ato, do me thënë që... kemi një lloj anturazhi që thotë për shkak të jemi mirë, doja dalë, rrr, janë fjalë okay. Domethënë shumë motivuese dhe motivimin që ne e bëjmë. Paktën unë nuk e di për tjerët. Do një Madonna apo do një J-Lo? Madonna. Okej. Okay. Ka publicitet kur të rikthehemi. Vogue nga Madonna. Kjo është kënga kur ti shkon dush, kjo është kënga kur lam dhëmbët, kjo është kënga kur rrin në shtëpi vetëm, kjo është kënga kur. Kjo është kënga kur unë filloj cardio në palestër. Okay. Dhe në fakt unë vendos versionin tjetër, versionin live, okay, në njërin prej tureve kur Madonna del, vendos mikrofonin këtu dhe fillon me Vogue, por në të njëjtën kohë Vogue është e miksuar si instrumentale me këngën 4 minutes që ka në bashkëpunim me Justin Timberlake dhe të prodhuar nga Timbaland. Okej. Okay. Dhe aty pastaj të kap një adrenalinë. Dijo. Full mama. Full mama jam. Çu thot? Zgjohesh në orën 7, goca shkon në shkollë, pastaj ti shkon palestër, pastaj mama varet, jo... mund të kem takim ose okay, mund të varet, domethënë. Pastaj ti kthehesh drejt në shtëpi? Jo, nuk them drejt në shtëpi, se drejt përgjithsisht jam në një studio, okay, jo, studio ose varet ndonjë studio. Pastaj darka prapë në shtëpi me vajzën. Po. U mundohem që deri në orën 4:30 e kemi të mbaruara gjitha sepse Ana përveç shkollës han drek, atje bën edhe pas shkollë, domethënë detyrat after school. Okej. Okay. Ne kthehemi pak a shumë në një tjetër kohë. Dhe kështu. Dhe është si ishte dita jote mama, si ishte dita jote Ana? Ana gjithmonë ka ankesa që unë jam, pavarësisht se edhe jam. Pse di që kalamajt shumë, kalamajt të dhun për vete, sidomos marrëdhënia me mamin e kanë të ngushtë. Edhe është gjithmonë është shumë fëmijë i dashur me mua. Okej. Ka atë pjesën e vetë që do të jetë në atë kohën e saj të lirë, të kërcimit, të këndimit, të fantazuarit, të okay, luajturit. Unë e lë të lirë. Kuptohet. Akoma fan e Michael Jackson është goca apo ndroi pak? Po jo, akoma aty në provat e kërcimit e bëjnë nga një Michael Jackson. Madje pastaj ndoshta kur të ketë ndonjë këngë do t'rregoj edhe videon e anës. Jo, kurioz jam, e di pse se asaj kam përshtypjen kjo pjesa i rrjedh Madonna në një sens. Jo, nuk ja kemi dy prindit artist baba kërcen. Po, por Michael Jackson e ka vetë zgjedhje personale, nuk ja kemi vonuar. Dgjoj, mundet të jesh edhe në tonalitetin e vajzës time e cila Sam Smithit i thot Seth Smith, se sa artikulon do të 3 vjetë shfëmis, po Sam Smith për artikulon do të ne. E i moment i them, pse mendoja që mund kishte qik më shumë vesh për ritëm e tjere tjere, jo dhe ajo është e këto, do më thënë, vdes për Fire on Fire që në është bërë kanal 200 herë në shpi. Po vim pak tek gjërat, digjo, unë e di shumë lidhjen që ke pas ti me babin. Ti ke gjenë gati kështu daddy's girl. Po. Unë e kam thënë edhe më përpara. Gjithë bota ime rrotulloi rreth babit edhe se çfarë më bëi rreth rrotull. Ti e di që për rrethana dhe arsye natyrisht punës, unë kam njohur shumë kohë përpara dhe natyrisht në një tek tuk me ca njerëz që e njohin, jam përpiqemi t'ia mbajmë kështu kuptimin e dikush pyet atë. Por
nuk e di pse më shkruar mua përshtypja që në periudhën që Zoti Sadik iku, ti e vuajte shumë në sensin edhe të një gjëje që gjithmonë kur prindet ikin ka një dhimbje. Por nuk e di pse, pra ky është perceptimi im, tani më thuaj nëse unë kam pas gabim, po ty të ndikoj dhe në gjërat e mëtejshme. Është kështu apo jo? Më ka ndikuar shumë, edhe më zhdashur shumë, shumë kohë, që unë ta marrë veten dhe të rikthehem karrierës. Tamam ashtu si ç'duhet. Madje unë mund ta them që tani sikur jam pak on track. Në on track po. Se ishte shumë se e shikonin edhe fansa më thonin ti qesh po nuk shkëlqen syt. Çka okay. Ka një gjë, domethënë edhe kur qesh se çka një trishtim. Domethënë nuk kisha ndërsa tani mundohem, domethënë që të ta pranoj si fakt. Okej. Okay. Që u bën ca vite. U bën ca vite, po është e vështirë. Është e vështirë. Do të kuptoj. Po. Sepse ishte tragjedi, nuk ose ishim përgatitur dhe për ne ka pikpyetje, ka ende gjërat pasqaruara. Domethënë do iku shumë herët. E di? Ai ka ikur shumë herët. Domthon ka qenë një prej njerëzve që ka kontribuar për turizmin, sidomos aje ka kishte me shumë dëshirë që tregonte që pse vlen Shqipëria në raport me të huajt edhe vazhdimisht sa e rëndësishme ishte kur të huajt vinin këtu çfarë ti tregonte nga Shqipëria. Ajo çfarë kam dëshiruar e kam madhuruar dhe ndoshta deri diku trashëguar sepse babi ka qenë njëri me synime për te vetjakës, ka qenë në disa ideale edhe shumë ideale për vendin e tij. Dije, të kam adhuruar gjithmonë tek ai. Unë po përpiqem që nëpërmjet një gjë personale të kuptoj po ashtu ty. Po kur i më më iku, unë fillova të mendoj që a kishim lënë gjëra pa thënë. Mhm. Nuk e di në rastin tënd. Lat gjëra pa thënë? Unë kam pasur fatin e mirë që ai vinte në koncertet e mia. Gjithkohës. Vinte dhe neve kuptoheshim shumë me njëri tjetrin. Ai më tinte edhe lirin. Mundohej edhe mos më kritikonte se kishte vënë re, domethënë që ndoshta unë reflektoj më shumë me një shikim se sa duke ma thënë dhe përsëritur 100 herë. Me gjitha të ato kohë që neve kemi pasur, e kemi shfrytzuar për kujtime shumë të bukura pozitive, sepse policin e keq ja kishte faturuar mamit. Domethënë ai ka qenë shumë i zgjuar atë, ka thënë, "Un sigur ja ka ndjen zemra dhe ka thënë, un me vajzën time më mirë edhe me djalin, po me mua nga që gjithmonë vajzat janë çiksi për këdele më tepër, po mirë po e mbaj kështu." Dije, më pëlqen ky ndarja roleve sidomos me polic. Kështu që ti si mam përpiqut që të bësh polici. Jo, unë në rastin tim unë jam polici i mirë. Okay. Unë jam e mirë, ajde. Okay, në rregull. Në rastin tim edhe unë jam më i mirë. Polici më i bilez më i mirë. Më i mirë që ekziston. Kapterri më i mirë. Ama vim pak tek sa shumë veta po të shkruajnë. Po. Në telefon, dy telefonat e mi nuk pushojnë, po. Okej, okay, unë kam zhvillu që ata nuk e din agendën ditore që jo, t'jemi në atë sot. Okej. Dojë të kuptoj pak në raport me vajzën. Natyrisht që ka shumë ego artistësh, të cilët duan ose vdesin të projektojnë ndonjëherë karrierat e tyre tek fëmijët, të cilët jo detyrimisht nuk e. Si e shef ti vajzën? Vajza, pra ju, le themi, ti edhe Mirko babajve doni ta projektoni drejt muzikës, artit, apo diçka kuptoni që bezor nuk bëhen gjërat. Ana ka shumë talent, shumë talent. Pra si shumë përpara. Në moshën, nëse do krahasojmë të dyja në të njëjtën moshë, Ana ka më shumë talent se ç'u mund të kisha unë në moshën 9 vjeçare. Puna është unë po përpiqem të plotësoj edhe gjitha gjërat që ndoshta mund të kem peng në jetë, të plotësoj vetë në karrierën tim artistike që unë këto mos t'ia faturoj Anës, do të thonë okay. Që bëj ti këto sepse unë s'arrita do ta bëja. Se është kjo frika gjithmonë. Okay. Kështu që unë Anën e kam lënë të lirë, të zgjedh ajo. Mm-hmm.
Por dëshira ime është shumë e madhe që ajo të vazhdoj karrierën muzikore. E kam marrë përsipër edhe atë, domethënë që karriera muzikore është shumë e vështirë, ka shumë punë, ka shumë goditje nga ana e publikut. Por në qoftë ajo do e zgjidhte si karrierë, mua më ka pas për ta mbrojtur, për ta motivuar. Ti je shembull, ti e di sa e rëndësishme është liria për një individ në karrierë. Pra ti e ke të qartë, e ti e ke provu kurrisë, ti e di çfarë do të thotë, ke hapësirën tënde, mos interferoj askush. Fllaj, motra, nëna, partneri, ku diun se çfarë. Sa e rëndësishme është që, si më thon, të marrësh hapësirën tënde në raport me njerëzit e jetës. Atër, dhe po ashtu, dhe këta të fundit mos lëndohen që po lien pas dore. Tu jemi në një raport pak të shëndrejt, sepse gjithmonë ata janë ndjerë të lënë pas dore për shkak sepse fokusi im, karriera kërkon një fokus edhe deri diku bësh edhe egoiste, sepse ti ke shumë përgjegjësi përpara publikut e ti je gjatë gjithkohës duke punuar për imazhin tënd tek publiku. Ndërsa pastaj për lirin një artist duhet ta ketë, por duhet edhe dikush që duhet ta vërë pak në shina, sepse duke pasur një fuqi shumë të madhe, fuqi si imazh edhe monetare në një moshë shumë të re, është pak e rrezikshme, le të themi deri diku, sepse varet domethënë se si devion, nëse liria është edhe pa kufijën se ti e di. Okay. Po ndonjëherë duhet edhe me a thënë, edhe mamaja ime ka qenë pak shumë. Do me thënë që prit njërë se gjë e më rëndësishme për një artist. Për mamaja ka qenë gjë e më rëndësishme, po. është do me thënë që për çdo njeri, personaliteti edhe emri të para prin. A është vula. Dhe nuk mund të luftosh për hitin më të madh përpara emrit dhe personalitetit artistik, sepse ajo që do të bëj të zjas është më shumë në kohë është personaliteti. Oson, megjithatë, karriera ndonjëherë ego e artistit a kthehet toksike në sensin që gati edhe humb një lloj orientimi ose nuk lejon të tjerët të interferojnë, ose ti nuk kupton që në fakt befas ke humbur sa njerëz. Kjo ndodh kur varet çfarë synimi ke në jetë, nëse do të përmirësohesh, nëse punon shumë një njerëz që punon shumë është me këmbë tok. Asnjëherë nuk është, domethënë që e di un këtë gjë. Po, nëse ke një intuitë shumë të madhe, e thua më beso se unë e kam. Por një person që ngrihet, djersitet në palestër, han një pizza të ftohtë aty, është tek ku e di un, e shtrirë aty në pluhur, besom që nuk ka ego apo mendje madhësi për t'u përgjigjur tjerëve me arrogancë. Ato që e fitojnë shumë shpejt dhe thonë wow, ku jam unë tani, sepse ju erdhi, se ndonjëherë vjen në një moment caktuar. Ndodh ajo, bëjnë klik edhe atëherë po, që nuk e se dëgjojnë tjerë. Po, thon pyetje se vetëm pas pak kam vetëm tre të cilat janë për mua interesante për të kuptuar, do t'i lë pak më vonë, po. Kush sjell ti me këmbë tok? Unë nuk, unë gjithmonë kam qenë person me këmbë tok. Asnjëherë nuk ke nevojë për një mik, një shok, dikë familje. Kush thotë ti dëgjoj se kam përshtypjen që këtu po ecën gabim. Shiko, unë kam një rrëdhë shumë të ngushtimi që sigurisht se ka të sa njërës i bëj një check and balance. Po, nuk check and balance e bëj unë e vet. Jam unë që kërkoj mendim. Okay. Jam unë që them ku jemi këtu. Sepse unë mendoj që gjithmonë fuqia e suksesit është puna në grup, jo individuale. Okay. Dhe unë gjithmonë kam hecur me këtë. Unë pyes. Okay. Jo, kam përshtypjen që ka kaluar një fazë që përgjithsisht se kupton ku deliron, pa ka kaluar një fazë moshe. Ku deliron në raport me kur je me këmbë tok. Tani je arritur në një sendvic secili kur arrin një lloj pjekurie e di se ku është. Por pas pak do të pyes për të rinjt se kjo është e rëndësishme. Dhe nuk të pyes gabim. Ti ke punë coach? Ti e di që si mund nisi mirë dhe merr kod dikush nga eksperjenca. Ti e di se kush mund të eci dhe cila është rruga për të ecur. Kjo nga eksperienca. Po për këtë të pyes vetëm pas pak. Tani do Buster Rhymes. Pëlqen kjo? Jo. Këndo, më thuaj, këtë pëlqen. Këndo. Okay, është ajo. Te playlista jote muzikore. Te playlista ime muzikore. Nuk e di, është edhe
Po, dhe playlista e këngëve të mia. Ato që të pëlqen ty, ato detyrimisht jo Sony Malaj. Ah, po mund të vëmë ato na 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 down in the deep. Rolling. Kjo e astronaut. Bravo. Do ta gjejmë tani. Astronaut. Yeah, in the ocean. Kjo është për ty e gjitha. Dëgjon gjithkohë këtë lloj muzike, pak Rage Against the Machine ose Limp Bizkit, ku ke edhe pak alternative rock aty. Dëgjoj. Kam përshtypjen që ty njerëzit pak të njohin në këtë pikë. Po, dhe habiten kur unë vë playlistën në makinë. Okej. Okay. Janë gjithë kështu. Come on. Muzika jote është kjo? Dëgjoj, si një këngëtar, ti ke pas eksperiencë si vocal coach, X Factor ishte një eksperiencë interesante. Nuk e di pse më ishte fiksu, po gabim ish voice-i, po by the way, është e njëjta gjë, një ri që ty të beson ëndrrën e vet, ty të shef në dritë syrit se çfarë duhet bëj. Ti po ashtu njeh rrugën e duhur në raport me rrugën që ndonjëherë s'është rruga e duhur. Ku janë të rinë sot në muzikë? Sipas teje. Ajo çfarë ju ka bërë përshtypje në fakt atyre që unë kam punuar janë se, pse neve kaj shumë të punojme? Dhe me thënë që ju ka arë shumë që di që duhet të punosh kaj shumë dhe unë si një artiste me një karrierë me baza dhe të konsoliduar vazhdon dhe punon si si një që sa po ka filluar. Dhe i kam thënë që është si në ditën e parë. Sepse në qofë se në fillim juve do jeni për ta ndërtuar karjerën, për t'ju njohur të tjerët, okay. Juve duhet vazhdoni me po të njëjtin ritëm për ta mbajtur dhe për të provuar çdo ditë veten tek publiku që unë jam ky që vlej. Nga eksperjenca në talent show ka një gjë, vjen fama e menjëhershme. Ata në disa të rinë normal me një talent shumë të mirë, talenti ju përpunohet dhe kthehen në personazhe mediatik. Edhe le të themi deri diku këngëtar, pavarësisht se jo me këngët e tyre, po me covera. Pa ti ke parë të rinj të cilët e kanë nisur dhe për një rrethana apo një tjetër je diçka shprehur në mes, nuk i ka shkëlqyrë. Ndërkohë sheh, le të themi në këtë realitet, që ka njerëz që bëjnë një shortcut, pra i fusin një rrugë të shkurtër. Klipi, menaxhimi, kudiu PR, Instagram. Sepse ka kjo pra është në talent show vjen fama më njëhershme dhe shumicës për tyre ju bien kok, sepse okay. Thonë që neve do vazhdojmë me po këtë famë, po kanë harruar që këtë famë e kanë ndërtuar sepse është vet produksioni që e shet. Okay. Është vet produksioni që të kanë ndërtuar gjithë platformën, skenën, ndriçimin të gjitha dhe pastaj mbas kësaj ti duhet të jesh duhet të kesh marrë këtë eksperiencë dhe ta vesh në punë, por me staf tëndin dhe vetë duke krijuar këngët e tua, jo duke kënduar më këngët e artistëve të tjerë. Dhe pastaj gjenden në sheshin e meydanit, tamam në realitet edhe thonë apo nuk e kanë më pasaj atë zellin për të punuar dhe për të vazhduar karrierën. Diku gjërat pritën shumë pak, shumë pak me kokra janë ato që nga talent show kanë vazhduar pa. Që ty të pëlqejnë. Dgjoj Sony, kjo është pyetja e fundit. Mm-hmm. Kush do të kishte qenë, unë të pyeta pak edhe kur ne po bisedonim bashkë, do të kishte qenë një bashkëpunim i mirë, një bashkëpunim që realisht ti do ta doje. Unë për sa i përket artistëve të skenës shqiptare. Ka të duash ti. Unë di që me Megan Thee Stallion nuk do shkoje dot. Me që se kur mos doj kur. Megan Thee Stallion përshatet shumë sepse është okay. Një performuse fantastike. Po po thoshe. Secili ka artist që janë të veçantë, pse jo? Tani nuk se dua të përcaktoj ndonjërin, por ose le të themi që unë gjithmonë kam dëshiruar një duet me Alexander Gjokën, gjithmonë e kam ndruar. Po e di, po është përgjegjësi shumë e madhe. Vërtet? Okay. Mund të ishte. Soni, unë të falenderoj që erdhe në radio. Faleminderit shumë. Iku, Rodi. Do thënë unë mendoja që në fillim pata një pritshmëri, thash me veten, okay, sidoqë që ti jetë do jetë mbyllur, po ti kur do të flasësh flet. Po patjetër. Është edhe ambienti që të krijohet. Ai pse kjo nuk është as intervista e fundit që ne bëjmë. Kemi jetë gjatë përpara. Ishte me mua Sony Malaj sot tek Dilema Sociale, kënaqësi që e kisha në program. Dhe duke uruar gjithëve një natë këndshme, më lërta them këtë, unë mendoj që ti e merr
këngën magjike. Po kjo është dëshira. Okej, kjo është dëshira jote. Kjo është dëshira. Se mos e dëgjojmë gjë për ne. Natë mirë gjithëve.